Edi Rama vuri sërish interesin e pasurisë dhe pushtetit të tij personal përpara interesit shqiptarëve dhe fatit evropian të Shqipërisë. Ai ka vënë në lëvizje mekanizmin e propagandës për të fajsuar bashkimin evropian, duke mos i njohur vetes asnjë përgjegjësi pse Shqipërisë nuk ju hapën negociatat. Faji nuk është i Evropës. Pengesa kryesore për hapjen e negociatave është Edi Rama. Ka 6 vjet që me keq qeverisjen e tij po bllokon ëndrrën e shqiptarëve për të bërë pjesë e familjes evropiane. Ndaj duhet të jetë qartë për gjithë, nëse Shqipëria do të bashkohet me BE, kjo do të ndodhë pa Edi Rama. Është në të mirën e vendit që Edi Rama të jap dorëheqjen. Nëse ai do të vendoste interesat e shqiptarëve përpara interesave të tij, Rama do të ikte, do të na çliroonte nga qeverisja e tij e dështuar dhe do të na linte të ecnim drejt BE-s. Ndaj të mos ketë asnjë dyshim se ky vendim është një dështim personal për Edi Ramën. Nuk ka të bëjë me Shqipërinë, ka të bëjë me Edi Ramën. Nuk janë problemet e brendshme të Evropës ato që pengojnë vendet evropiane të hapin negociatat me Shqipërinë, është korrupsioni, manipulimi i zgjedhjeve dhe sundimi i dështuar i Ramës që nuk bind bashkimin evropian. Janë mijëra shqiptarë që kërkojnë azil në Francë, në qeverinë e Ramës. Shqipëria nuk është më e tyre, por një grushti oligarkësh dhe kriminalësh. Në raport me popullsinë, numri azil kërkuesve shqiptar gjatë qeverisjes së Ramës është më i lartë në Evropë. Krimi shqiptar është 10 fishuar në Hollandë, por trafikantët e drogës në Shqipëri shndërohen biznesmen të fuqishëm që pastrojnë para dhe blejnë gjithçka: drejtsinë, qeverinë, parlamentin. Për gjitha këto nuk e ka fajin Evropa. Ky është dështimi personal i Edi Ramës. Është ajo çfarë ka mbjell 6 vjet në ndretimin e vendit, duke shkelur pa mëshirë interesat e shqiptarëve, duke i zbuar ata nga vendi, duke bërë Shqipërinë parajsën e krimit të organizuar dhe klientëve të tij, me të cilët grabit pasuritë e shqiptarëve dhe i varfëron ata. Shumica dërmuesve shqiptarëve e kanë kuptuar se për sa kohë Shqipëria do të drejtohet nga Edi Rama, vendi ka për të bërë hapa mbrapa. Edi Rama nuk ka ndërmend të përmbush as nën kushtet e Bundestagut gjerman, që për opozitën janë udhërfyesi për nxjerrjen e vendit nga kriza. Vetëm duke siguruar zgjedhje të dershme të lira, vetëm duke zbatuar standardet më elementare për barazim para ligjit, Shqipëria do të bëhet si Evropa dhe Evropa do të na pranojë në familjen e saj.